Kristina pas ka ardhur për të bërë show, jo për të treguar se çfarë ditë bëj ose talentin për sa i përket kërcimit. Ka ardhur me një mendim të mirë si mami Kristinës, edhe Kristina, kështu që le të bëj show Kristina dhe ta shohim në javët në vazhdim. Edhe Kristina më fal që po ndërhyj, po Kristina nuk nuk e ka mbaruar mendimin. Kur unë ta mbaroj mendimin atëherë. Gjithashtu mund të flas dhe unë një skopsi, po mund të komunikojmë, besoj, është minimumi. Në dyshen tënde unë nuk të ndërhyva. Sepse, kështu që ndalo të luta. Po edhe ti emri në vajzës time skepse e zën në goj. Sepse vajza jote po komenton e dashur, unë nuk po flas me ty. Po pra, ti nuk mund të thosh që nuk ka talent një fëmijë në momenti që ajo është përzgjedhur. Nuk e thash kurse si dhe mos transformo fjalë. Sa po e thash që nuk ka talent, por ka ardhur thjesht për të bërë show. Atëre që keni të dyja njësoj e dashur, unë po flas për Kristinën dhe për sfidën e fëmijës tim. Po, dhe po thua që Kristina ka ardhur për të ngritur zërin. Kështu që mbaj Kristina zërin e ngriti e parë punës të lutem sfidën pastaj dhe duke debatuar. Po vazhdoj atë çka tha Kristina. Dua të bëjem një show girl dhe thash atë po do të bëj. Se për kërcim nuk na tregoj gjë. Kristina e vlerësoj një juri aty dhe e pe shumë mirë se si e vlerësoj për sa i përket baletit dhe pastaj pjesës nuk po të flas. Kristina dëshiron të bëhet një showgirl. Kristina ndëryri në sfidën e fëmijës tim. Siç ndëryri fëmia jote në sfidën e dikujt tjetër. Fëmia jote shyll fëmia ime është super yll zemra ime, kështu që është dhe yll dhe talentuar. Lëre me kaq, lëre me kaq. E pash talentin aty, kaq pik. Dëgjoj zysh, zyshën, okay. Okay, se ngatrohemi pik në akademinë. Ata s'u ta mund, unë e thash edhe në fillim. Unë e thash edhe në fillim. Por derisa unë e përsërita që thash, inshallah ky po e përsërit prap, imagjino ku arrim pëlqimi. Në është kjo është freestyle. Dhe unë personalisht, më pëlqen ajo lëvizje që ai ka se e ka karakteristike. Dhe brënda kësaj sfide mua më qëndron. Më faldesha të di për që kundërshtu Soari ose Arushi. Arushi nuk ishte keq. Apo pse e puthja antarja u juris ka diçka në mes? Atëre unë kam qënë dhe jam balerin, kështu që këtë unë kisha frikë, para gjykimin që jo, nuk e kam para gjykim, nuk e kam fare. Ky është para gjykim që jo, nuk e kam. Rëndom. Unë jam su me para gjykim, kështu që se kam fare. Ti sa po e bëre vetë, unë vi nga fusha fare. Televizionit e dashur. Mund vish ku dush, edhe unë nga fshati vi zemër. Fëmija im nuk edhe mund të para gjykohet, nuk ka nevoj, se ka talent e dashur. Por aty janë gjithë barabart. Absolutisht janë barabart. Më falë, mund puse edhe Kristinën më përpara, apo ja? Ajo është gjithja, saj nuk është e ime e dashur. Po nuk kam mbaruar, mund të puthi diku tjetër. Po mirë, shohim. Po mami, është vetëm sa mendimi ka, sa mendimi ka për këtë debatin që po zhvillohet. No, vetëm avantazh që mund të ketë Soari Kashi, djalit tim është sepse ai ka mundësinë e stërvitjes më shumë.